Autori këtyre veprave ndroi jetë një ditë më parë. E pas vetës 86 vjeçari la shumë vargje, që u rikujtuan nga shumë kush në rrjetet sociale, posa morën lajmin e vdekjes së tij. Është një prej veprave me poezitë e autorit Dritra Agolli, i cili dia dhe ndroi jetë. Veprat e të cilit dhe poezitë shumëta të tij u shpërndan dhe në rrjetet sociale. Megjithatë, zyrtarët në këtë bibliotekë bënë me dije se sot asnjë njeri nuk ka ardhur të marrë ndonjë vepër të tij. Por kjo valë reagimesh me vargje fjalë të shkrimtarit nuk po e bind Munish Hysenin, se është dëshmi të jetë lexuar shumë i ndjeri. Drejtori i bibliotekës Hifzi Sulejmani beson se kjo është nderimi i momentit ndaj autorëve. Merrem nga interneti poezi ose shkrimet e autorëve dhe postohen në kuptimin e kujtesës për të. Por që ka ndonjë lezim aq të madh. Bile Hyseni po thotë që ka raste që pas vdekjes së shkrimtarëve të shtohet leximi i veprave të tyre, por vetëm për periudha të shkurtra. Për shembull, mund të marr Ali Podrimin, se vazhdon të lexohet më shumë për aq sa kujtohet ai, në kuptimin që kjo zgjat për një muaj, dy muaj, edhe pastaj përsëri kthehen gjanat në situatat e hershme. E kërkues të veprave të Dritra Agollit nuk pati këtë shtunë në këtë bibliotekë, e as në librarit Buzuke Dugagjini, apo tek shecit ambulant në sheshet e Prishtinës. Bile një lexues që këtu doli për diçka tjetër, e ka një shpjegim për reagimet pas vdekjes së autorëve. Një figurë publike e shoqërisë tonë, kur po vdes për ngjall të tjerë, të cilët nuk janë ngjall. Por momenti si shoqëri shifet që vetëm këto momente po aktivizohemi me statusin. Megjithatë, profesori i gjuhës shqipe Rahman Bacharizi po thotë që nuk ka asgjë të keqe nga këto postime. Unë e këtë shoh si një mirënjohje që njerëzit duan ta japin secilin në mënyrën e vet, secilin në faqen e tij të Facebookut në këtë rast për veprën e një shkrimtari të madh. Por ky ka hall trajtimin jo të dur të institucioneve ndaj personaliteteve të tilla, që sipas tij nuk ponderohen asaj angjall e as kur po vdesin me ndonjë shtatore.